Bllokimi i gjirollogarisë së komunës së Ulqinit, i cili ka hyrë në muajin e 5 përveç se në këtë institucion, ka krijuar probleme të mëdha në ndërmarrjet publike që në pjesën më të madhe varen nga mbështetja financiare e komunës. Gjendja në këtë ndërmarrje asnjëherë nuk ka qenë mirë, por tani situata është përkeqësuar edhe me tej, pasi të punësorët nuk kanë parë rroga me muaj të tërë. Në qendrën për kulturë, gjirollogaria nuk është bllokuar, por pa përkrahjen e komunës ata nuk mund të funksionojnë dhe gjendja po përkeqësohet dita ditës. Kemi hyrë në muajin e 6 që nuk marrim paga, dhe me thonë dhe hera fundit ishë bërë në muajin e qeshor. Paga fund ka qenë në muajin e qeshor dhe shpresojmë që ose që shpritet komunët të dalë nga blokada dhe pastaj të filloj me dhënien e rrogave të tjera. Qendra për kulturë njëherë ka qenë e bllokuar rreth 7 muaj, pastaj mas debllokimit të qendrës për kulturë, me njëherë komuna ku ishte edhe buxheti i qendrës për kulturë varet nga komuna, komuna hyn në bllokim, kështu që edhe këto 4 muaj të bllokimit të komunës së Ulqinit, qendra për kulturë faktikisht ka qenë rreth 11 muaj në bllokim. E thash që zhvilloria e komunës është e bllokuar dhe ne me të vërtet jemi në gjendje të vështirë. Programat dhe puna e qendrës për kulturë vazhdojnë, edhe po falë asaj që këtë vit qendra për kulturë me një sinë të muzeut dhe bibliotekës kemi arrit të punojmë shumë më mirë se vitet të kaluara, dhe pak o shumë disa mjetet atyre të ardhe që e kemi pas, kemi mu të shpërndajme për disa roga, për disa të ardhe të argjës të tona të qendrës kulturore. Gjithsesi, jo situatë e mirë në qendrën kulturore. Situatë e ngjashme është edhe në ndërmarrjen për mbrojtjen dhe kultivimin e egërsirave. Drejtoria Jetzaga thotë se përveç pagave problem paraqesin edhe kontributet, mos pagesa të cilëve ka sjellur edhe bllokimin e xhirllogarisë së ndërmarrjes. Situata tashmë është e qartë. Ndërmarrjen tonë ka disa vite që e rritheksojmë që jemi në gjendje të rëndë financiare. Kemi rreth 3 muaj pa marrë paga mujore për punëtor dhe kemi një borx prej porezit për kontributet e punëtorëve rreth 160.000 euro që jemi të bllokuar pothuajse një muaj. Jemi duke shikuar mundësitë e daljes nga kjo bllokadë, por që tashmë dihet që edhe themeluesi është i bllokuar dhe presim që një herë të lirohet, domethënë themeluesi, pastaj të shikojmë mundësitë që të dalim edhe ne si ndërmarrje nga kjo bllokadë që jemi tash një muaj. Numri i pagave të papaguara është 20, do të thonë kemi pasur një ulje para gjatë muajve të vjes, tani do të thonë me bllokimin e themelusit kemi ardhur ne te bllokimi dhe jemi do të thonë 20 rroga të papaguara. Në agjensionin për ndërtim dhe zhvillim pagat e fundit i kanë parë para 7 muajve dhe nuk janë optimistë se gjendja do të përmirësohet në të ardhmen. Situata është e rënë në të gjitha pikpamjet dhe rrugdaljen nga kjo gjendje nuk shihet. Po bohen rreth 8 muaj, 7 deri në 8 muaj që nuk është bo asnjë pagesë. Domethënë është dhe kemi arritur për momentin në minus 17 rroga. Problematik tjetër nuk janë vetëm rrogat, por janë edhe kontributet. Janë edhe kontributet të papaguara, se me ata të ardhura që kemi realizuar në përmes punve që kemi bërë me komunë, ishtë e pa mujtën që të realizohen të gjitha pagesat. Kështu që për momentin jemi edhe në blokad nga tatimet, sa i përket pagesës kontributeve, dhe ato janë dikur në vlerën 94.000 euro që është blokada. Dhe të flasim edhe në i borxhe tjera që janë borxhe që normalisht për blerjen e materialeve gjëra, por sidoqoftë kjo është pjesa më e madhe e borxhit që kemi ndaj kontributeve të papaguara për rrogat që nuk i kemi marrë. Dhe të gjitha ne i kanë evidentuar inspektorati që është e detyrim ligjor që duhet mi paraqit sikur duhet paguar, edhe nëse nuk i marr rrogat, ti kontributet je i detyruar që ti paguash. Në këto ndërmarrje thonë se situata e krijuar nuk ndikon vetëm në gjendjen financiare të punësorëve, por ndikon edhe në planet e tyre për të realizuar synimet.
Ata thonë se kanë tentuar të përmirësojnë gjendjen, por pa përkrahjen e themelusit, situata do të përkeqësohet edhe më tej. Ja jemi duke punuar për festivalin e fëmijëve dhe pse edhe në vitin e kaluar kemi punuar festivalin e fëmijëve me një zhvillogëri të bllokuar nga Qendra e Kulturës. Tashti po punojmë me festivalin e fëmijëve me zhvillogëri të bllokuar të komunës. Por festivali i fëmijëve është një festival serioz i fëmijëve, një ndër madhështorë, sepse nuk duam t'ja prishim fëmijëve dhe ne do mundohemi që edhe kësaj herë festivalin të bëjmë të mundshëm, por shpresoj që do na ndihmojnë komuna mbas debullimit të tyre. Me ardhjen tonë, domethënë këtu në ndërmarrje, i kemi marrë të gjitha ato masat apo mundësit që kemi pasur, duke zvogluar numrin e punëtorëve nga 19-20 që ka qenë, kemi ullë në 13, kemi marrur, dhe më thonë, kemi ullur të gjitha shpenzimet, por që një problemi është, dhe më thonë, trashëgimi i borxhit nga vitet e kaluara dhe mundësit janë të pakta, nëse themelusi nuk merr masat e nevojshme që këtë ndërmarrje të angrisë në nivelin ku duhet, dhe më thonë, të shlyjë ato obligime që kanë qenë nga vitet e kaluara. Vendimi për shitjen e një pjese të pyllit të pishave për të dalë nga situata e rënd financiare ka krijuar pakënaqësi në opinionin publik pasi qytetarët këtë borxh më tepër e shohin si dështim të komunës dhe politikanëve për të mbrojtur interesat e qytetit se sa një lënë normale gjyqësore. Disa politikanë më herët premtuan se do të largohen nga politika nëse rasti kënjë humbet, por kjo kuptohet se nuk do të ndodhë pasi përgjegjësia morale dhe politike në Maltezi është vetëm nocion mediatik dhe nuk merret seriozisht as nga politikanët qendror e jo me ata lokal.